Përshëndetje të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate, por dhe të gjithë ju që keni qenë në kërkim të një vendi ideal për të bërë biznes. Sot kam kënaqësinë që t'ju prezantoj me një vend të tillë me sipërfaqe prej 63 metra katror, ndodhur pranë bulevardit Gjergj Kastrioti, gjithashtu në rrugën 1 Maj, një zonë me aktivitet të lartë, qoftë nga këmbësorët, ashtu dhe në atë automobilistik. Por le ta shohim dhe nga brenda organizimin e kësaj pasurie, e cila mund të shndërrohet në biznesin tuaj të ardhshëm. Ja të kemi në brendësi të kësaj njësie biznesi, e cila dhe dikur ka funksionuar si një biznes, le të themi si një farmaci e suksesshme për vitet të cilat ajo administroheshe. Sot kjo ka dalë në shitje me një sipërfaqe prej 63 metra katror. Kjo që po shohim është pjesa ku ka funksionuar reklamimi i mallit, si dhe pritja e njerëzve, por gjithashtu koridori i saj të çon aty ku mund të jetë një dhomë magazinimi, e cila aktualisht shfrytëzohet si një dhomë ndenje. Por jo vetëm, të dashur miq. Gjithashtu në krah të saj ndodhet në shërbim të kësaj njësie edhe tualeti, një tualet që do të ketë nevojë për restaurim. Por gjithashtu në pjesën përtej këtij muri, i cili është zënë me gips, ndodhet dhe hapësira tjetër, e cila është gjithashtu një hapësirë magazinimi. Do të jetë kjo njësi biznesi e ndodhur në rrugën 1 Maj, pranë bulevardit Gjergj Kastrioti, një nga vendet me aktivitetin më të lartë, qoftë ai automobilistik, qoftë ai këmbësor, nga ku ngritja e një biznesi sigurisht që do të ishte një sukses i vërtetë, e cila do të vi për ju në shitje me një çmim fillestar prej 68.000 euro, të cilat mund të jenë disi të diskutueshme, pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në kryqëzimin e bulevardit Gjergj Kastrioti dhe rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Për çdo informacion shtesë, na telefononi në këta numra këtu, ose drejtohuni pranë studios tonë, vendodhjen të cilës tashmë e dini. Dhe mos harroni, EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt, ju mirëpresim.